Faleminderit zonja Hysi. Nderuar koleg, forcat e NATO-s bëjnë mirë të hynë, por edhe të qëndrojnë në Shqipëri edhe për ca kohë. Shqipëria ka nevojë përveç forcave të NATO-s edhe për forca efektive të DEA-s, FBI, Europol, Interpol. Shqipëria ka nevojë të nderuar shqiptar të pastrohet dhe të mbrohet. Hamë koleg socialist, kjo ishte Shqipëria që donit. Kjo ishte Shqipëria që duam. Kjo është Shqipëria që duan ata të nderuar shqiptar. Shqipëria e kriminalizuar është Shqipëria që duan ata. Jo Shqipëria që duam ne bashkë me ju atje. Shqipëria e tyre të nderuar shqiptar është e kapur nga krimi organizuar, nga paratë e pista të krimit, nga korrupsioni, nga grupe të mirë strukturuara kriminale. Në Shqipërinë e tyre ti o shqiptar nuk voton. Nuk voton dot i lirë prej intimidimit të votës. Nuk voton dot i lirë prej presionit psikologjik. Në Shqipërinë e tyre ty o shqiptar nuk të numërohet vota. Në 25 prill ajo thjesht do të shpërndahet. Mbaj mend o shqiptar. Ti nuk zgjedh dot. Je thjesht një numër në lista zgjedhore. Sa për të hedhur votën në kuti e për të legjitimuar sistemin e tyre të kalbur. Ti thjesht konfirmon triumviratin. Kjo është Shqipëria të nderuar shqiptare tre staneve. Tre staneve që përjashtojnë njerëz si profesor doktor Tritan Kalo, e shumë njerëz të tjerë të aft, profesionist, të pavarur e të pastër. Për të pastrit dhe për të pavarurit nuk ka vend në këtë Shqipëri. Për ata që lëpien për një vend në lista, ka vend. Kjo është Shqipëria që ne nuk duam. Nderuar shqiptar, nderuar koleg, e kanë gabim. Gjithë raportet ndërkombëtare që e quajnë Shqipërinë demokraci hibride. Ky nuk është sistem hibrid. Kjo është kleptokraci tribale. E përsëris, Shqipëria sot është kthyer në kleptokraci tribale. E përballë kësaj makutrie të pështirë që mban në këmbë një triumvirat, e ul kokën një populli të tërë, njerëzit e pastër e kanë të vështirë të bashkohen për t'i bërë ballë këtij triumvirati. Më vjen të plas me veten kur shoh se sa energji negative gjenerohet në këtë vend, në vendin tim. Më vjen të plas. Dhe për të shtuar kureshtin e shumë miqve, dashamirësve, përfaqësuesve të medias, kolegëve. Mendoja se vendimi më i vështirë në jetën time ishte marrja e mandatit për të hyrë në këtë parlament. Paktën kështu kam deklaruar. Po jo, që nga më e vështirë të vendosësh të mos kandidosh. Që nga të mërësisht e vështirë. Ne kemi bërë disa gjëra historike në këto dy vjetë. Kemi ngritur kauzën e ndryshimit sistemit zgjedhor. Kemi ngritur kauzën e hapjes listave zgjedhore, e cila ngjiti tek mbi 80% e shqiptarëve. Kemi ngritur kauzën e largimit të numëruesve partiak. Arritëm që të sfumonim marrveshjen e 5 qershorit, duke arritur tek ndryshimet kushtetuese, të cilat në gjykimin tim hodhen hapin e parë drejt hapjes listave, pavarësisht se u ç'bën me dinakri dhe me tizarlëk nga majoranca përmes ndryshimeve në kod elektoral. Më vjen të qesh kur shoh kolegët e mi socialist të gjithë në pikpyetje, në dilemë, a do jenë apo s'do jenë në listat e baraktarit. As kush nuk e di. As edhe një prej tyre nuk e di a do jetë apo s'do jetë në listë deri sot në orën 12. Ja pra ku jemi, ja ky është sistemi. Një lloj si në 2017-ën. Populli do kujtoj se do votoj për kutitë e listave të hapura. Në fakt, ja ku jemi, ja, o myslim, ja ku jemi. Prap me renditje listat. Prap me renditje, me numra. Prap, ata e kam, mos kimi rak. Prap me renditje.
E pra, në këtë sistem renditjeje, me hersin e Damianit, unë më vjen keq të ndëruar kolegë të opozitës, me cilët kam darë 2 vjet e gjys aksion parlamentar, më vjen keq, po nuk e ndjej dot veten mjaftueshëm të fort për të garuar në një garë të paracaktuar edhe të blerë. Dua të falenderoj të gjitha ato forca politike të vjetra dhe sidomos forcat politike të reja për ofertën politike që më bën gjatë javëve dhe muajve të kaluar për të marrë pjesë në listat e tyre. Të parim falenderoj Myslym Urrizin, mikun tim. Më vjen keq Myslym, po unë nuk kam besim të ky sistem. Nuk kam besim. Nuk kam besim se nëse do kandidoja do më numëroj vota. Ty bravo të qoftë, Rudin bravo të qoftë, dhe kujdo tjetër që do garoj. Ju tregoni një lloj kurajo të cilën unë e admiroj dhe ju uroj fat mbar në këto zgjedhje. Po unë personalisht nuk e ndjej veten të fortë për të garantuar numrimin e votës time. Ky sistem të nderuar shqiptar do tentoj përsëri ta blej votën. Do e intimidoj votën gjatë periudhës zgjedhore dhe do e tjetërsoj atë gjatë numërimit. Mbajni mend çfarë po ju them sot. Ndërsa votën e diasporës së nderuar e bllokon, e tall, e pështyn, e shkel me këmbë. Ku e keni votën e diasporës? Gam gam bët. Dilte Taulanti. Ne kemi një kusht na thoshte neve. A thua se ishim ne që bllokuam votën e diasporës? Ku e keni? Diaspora, 1.2 milion shqiptar përsëri nuk do kenë të drejtë të votojnë nga vendet e tyre të rezidencës. Pse? Sepse ju keni frikë. Ky sistem kleptokratik ka frikë. Ka frikë nga vota e lirë, nga vota e pavarur e shqiptarëve. Unë besoj që në Shqipëri ka mjaftueshëm njerëz të mirë, të aftë, profesionistë, e me dëshirë që ky vend të ndryshojë. E besoj me shpirt. Gjatë këtyre muajve dhe vitin kaluar jam munduar, kolegët e din, por e din më mirë ata që janë jashtë këtij parlamenti, ata njerëz të pavarur e profesionistë, se sa jam munduar që t'i bashkoj, sepse kam besuar realisht që bashkimi ynë në një listë për të garuar do arrinte që të gjeneronte mjaftueshëm energji pozitive dhe shpresë për atë pjesë, nuk do ta quaja gri, por të zezë të elektoratit shqiptar. Është një elektorat i cili nuk voton, nuk shkon të votojë, se nuk ka besim tek sistemi. Besoja që bashkimi ynë në një listë do arrinte që të gjeneronte disa mandate me qëllim që ne të ishim pjesë e parlamentit të ardhshëm dhe të vazhdonim betejën tonë për ndryshimin e sistemit zgjedhor, për forcimin e sistemit të drejtësisë, i cili mbetet ende problematik. Por jo, s'pas ka qenë mundur. Dhe për këtë unë i detyrohem një ndjes të madhe të gjithë atyre shqiptarëve që shpresuan tek ne. Të paktën flas për veten time. Ata 10 shqiptar, 100, 10.000, çrëndësika, që shpresuan të paktën tek angazhimi im personal në këtë parlament në shërbim të një kauze që shumë herë më e madhe se të gjithë ne këtu bashkë. Ndaj, të nderuar shqiptar, është hera parë që unë e bëj këtë në jetën time. Gjithmonë kam besuar se të votosh është gjë e duhur. Po për ata shqiptar, të cilët unë besoj që janë një numër shumë më i madh se sa në 2017-ën, të cilët besojnë se ndjehen të papërfaqësuar nga oferta aktuale politike, nëse nuk do ja jepni votën tuaj një prej forcave të reja politike që janë krijuar dhe po garojnë, unë juftoj zyrtarisht të shkoni të votoni dhe të abstenoni. Futin një kryq fletës së votimit. Ky kryq duhet të ishte parashikuar me kod zgjedhor. Votuesit shqiptar duhet kishin të drejtën që të votonin edhe ajo që quhet votë e bardhë. Në mungesë të këtij opsioni ligjor, unë bëj thirrje që të shkoni të votoni, mos e lini emrin tuaj bosh, shkoni dhe votoni kryq. Që këta, ky triumvirat ta kuptoj se sa shumë shqiptar janë të mërzitur me këtë klasë politike. Drejtësia do të vi në këtë vënd, pavarësisht problemeve. Do vi edhe dita që mendimën e partnerve tanë strategjik Amerikan e ata vënde evropiane që e duan Shqiprin, disa rezultate do jepen, disa peshq do kapen, disa koka do priten. Unë jam skeptikë,
por jam besim plot që kjo do ndodh. Dhe me këtu unë duat ju them faleminderit gjithë për atë që ne kemi bërë bashkë, për çdo debat që kemi pasur këtu. Dhe unë do mbetem në shërbim të vendit tim dhe të popullit tim në çfarëdo lloj kapaciteti që do kem mbas shtatorit. Deri në shtator do I shkoj deri në fund mandatin tim për të respektuar detyrën dhe rolin tim kushtetues si deputeti I Kuvendit të Shqipërisë dhe ju uroj miqve të mi fat të mbar në zgjedhja dhe shpresoj shumë që ju të merrni maksimumin e mundshëm që të jeni në këtë parlament. Mua do më keni nga mbrapa. Faleminderit. Faleminderit zoti Gjoni.